është nga qendra tregtare me të frekuentuara në vend. Pikërisht hyrja e saj e mbuluar me kamera të hënën u kthye në një arind luftimi. 4 persona të armatosur rënd hasën e rezistencën e pjesëtarëve të sigurimit që po transferonin para me këtë furgon. Nga të shtënat me armë, i plagosur mbeti njëri nga pjesëtarët e sigurimit dhe njëri nga grabitësit. Pavarësisht se gjithë ngjarja ndodhi afër këtij mjeti, nga kompania Besa Security kanë thënë se furgoni i tyre nuk kishte cak i grabitësve. Se ekipi i tyre mund të kenë qenë shënjestër e kanë mohuar edhe nga kompania Istanbul Özel Güvenlik. Njëri nga grabitësit që përfundoi plagosur është Miloš Vukojević nga Leposaviqi. Për këtë rast të vënie është drejtuar prokurorisë themelore në Prishtinë. Këtu të vënie ka pyetur nëse sulmi ka elemente të veprës terroriste. Nga organi i akuzës kanë thënë se janë duke vepruar me një ngutitje posaçme për arrestimin e 3 të dyshuarve të tjerë. Lidhur me pyetjen tuaj, ju njoftojmë se prokurori i çështjes brenda afatit ligjor do të parashtron kërkesën për caktimin e masës së paraburgimit ndaj një personi i cili po dyshohet se ka kryer veprën penale grabitja sipas nenit 317 dhe mbajtja në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve sipas nenit 366 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Ndërsa sa i përket personave të tjerë në bashkëpunim me organet e policisë, Prokuroria themelore në Prishtinë janë duke vepruar me një nguti të posaçme për arrestimin e 3 personave të dyshuar, të cilët ndodhen në Arati. Por a mund të përballet Kosova me një sulm të mundshëm terrorist në një kohë kur Serbia po përballet me protestat më masive? Ata vazhdojnë ta sabotojnë shtetësinë e Kosovës dhe të përdorin në luftën hibride apo speciale në drejtim të saj. Kështu që terrorizmi është njëra nga format e luftës hibride, e cila ka për qëllim arritjen e objektivave përmes asaj që është veprim asimetrik. Kajtazi ka kërkuar nga organet e sigurisë në Kosovë të jenë sa më vigjilente. Tani na lejohet të flasim për parimisht, të flasim mbi përvojën tonë, mbi ato çfarë dinë dhe zakonisht akte terroriste ndodhin në vende ku krijohet panik, ku krijohet pasiguri, ku krijohen veprime të cilat krijojnë efekte. Vetura me të cilën po udhtonte Miloš Vukojević me shok u gjatë djegur tërësisht në Hajvalitë të Prishtinës.